Dëshmisë Alkond Bengasit, policia tashmë është vënë në kërkim të personit me emrin Tani, i cili dyshohet si një person që ka marrë pjesë në grabitjen e Rinasit. Ndërkohë janë ushtruar kontrolle në banesën e të arrestuarit nga shteti i Kosovës Ragip Hajdini në zonën e shkëmbit të Kavajës. Pas prangosis Ragip Hajdinit ose Haxhi Hajdinit kosovarit i cili si pas dëshmisë Alkond Bengasit ishte identifikuar me pseudonimin Daja, policia dhe prokuroria është vënë kërkim të personit tjetër me emrin Tani. Si pas dëshmisë Bengasit, Tani ashtu si Oltjon Veseli ishin nga Fushkruja dhe të dy besimtarë të fejs muslimane. Tani është i moshës rreth 35 vjeq me trup rreth 180-185 cm, trup normal pa bark me flogë shtenjë të shkurtra, a i vishej zakonisht sportiv, sa herë kam parë mbante të njëjtat veshje. Por nisur nga dëshmia e Bengasit, policia dhe prokuroria kanë kërkuar edhe ndihmën e Ministrisë së Mbrojtjes për të vënë në dispozicion të dhënat për ish-komandon dhe komandot që kanë marrë pjesë në misione jashtë Shqipërisë. Këto të dhëna do të krahasohen edhe me përmasa trupore të personit që ndodhet në pistë i veshur me rroba kamuflazhi, i cili dyshohet se është komando dhe ka marrë pjesë direkt në grabitje. Ndërkohë, 50-vjeçari nga Kosova Ragip Hajdini ka mohuar se ka patur dieni për grabitjen e Rinasit, ndërsa hetuesit mësohet se do të kryejnë një procedur njohje me sti dhe të arrestuarit Alkond Bengasi. Ndërko, policia vion operacionet në Fushkruj dhe Elbasa në kërkim të personave të cilë dyshojnë si të përfshirë në ngjarje. Ndërko, janë ushtruar kontrolle në banesën e të arrestuarve nga Kosova, Ragip Hajdini në zonën e shkëmbit të Kavajës. Ka dyshime se Hajdini bashkë me Admir Murataj dhe Klement Qalën bën planin e grabitjes.